Ha? Shoj apet, apo shon? O, nore, pa shoh, nore se me atë po mirën. Jo, jo, shoj ti, shoj, shoj. Qyqy, ku një uta? Po mo, dik në kusha? Së dek kërkush, po Xhemali u qartë. Po të besë pa kështu mo, kështu. Po kështu. U, besë Ku të kishtat? Ka dol, ka dol, ka dol. Okej. E, mos e keni parë nëntorin? Po mbrane, veç pak. Po! Mos e Xhemali e ka qita si muzike serioze të po me fse ka sho. O, nane. Jo, jo, se me sho po din. O, nane, se me të po mirën. Veç gjak po më qesin. Jo, veç dura tash. Jo, jo, ulu. Jo, ulu, ulu. Ulu, ulu. Ulu, bre, se jam ai vjetër. Ulu, pas. O, s'o është konsiderim. S'vjen fjallë. Ti femën, unë më ulë. S'o shans. Ulu, bre. Në një punë veç me të kallzu që s'ta kthej fjallën. Jo, për najsen tjetër. A, është tash edhe një fjallë kryq, mëse ki? Tani më çmend. Tani më çmend. Ha? Këtë rëlloni, shonë ma zi se kam janë gjithë. Kjo kuçljoshja këtu, shkojnë aty të ditën, veç që se ka privatizu telefonin fiks, ha? Ta dy, shkojnë të ditën zyra të mles bovën. Se s'po shkojnë me moni motel dika, ha? Të të shku me gjithë në aplikant, e të ditën me bojë eksorcizma aty me psikolog. Heq më se më sherë cytë. Fitoni më tranu e kejt. E, ku, ku, këshëri këta dy? O, qka jam mërë të bonë, më të mojtë, ma thot në tërtana? O, me ju, qumërë se lukthi, e. E, dënë më mbo për spite, e, e, O, hamira. O, që më ka hypë tensioni zemrës, 220 me 480, se e motha dje. 480 kjo i pashtmi. O, në më shmend. O, kuku. O, ja kum qi zemrën në nëmë s'ket. Shojte. A shojta, ha? Ha një s'ket që shojta? A më që kjo sofere, kena bo mos me sho. Kofer, a? A nuk kofer? A po? E shumë mirë. A di që ja? Tash pe bujna, unë e ko me sho, ti s'ke me sho. Po veç po qëto ju pa lëngjet e trupit unë. Tani masi hupe lëngjet e trupit, a pëse qatë dirë? Të një jashtë, shko, suarik! Kuna tin të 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 Kuna tin të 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 Që Ku ku që stojnë më mojtë as komp mo O, dhe në më mbo për spital O, dhe të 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 më që të që malja që të që malja Që shka për thamë Prej ditës sotit Keni me marrë me shkru projektin Si t'i kthejmë aplikantat në ambasadë. Përndryshe, ja qiva ambasadën e nonës do me mshel. Po s'ko shka, masanej keni me met pa punë, dilni nëpër korza, shitni farë pucka, shitni kikerika, shitni kësi qenet kinës, kit, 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 po më hapolla shkoni shit në Moldavi. Hiq me nuk kom interesan, a bo mërë, a mërën vesh. Hiq, s'du me një, oh, oh, e frymë së po ngina mëre. E, që që po thom juve tëve, ngëmni, jo keni me ma thirë që ata psikologën, se kom lja dy lofe me ta. A të thirri unë se e kom numrin. Tere, edhe, hini me ma zyre. Edhe atje. Edhe, edhe, edhe mos më shfalit një atje. Mos më orë. Zhdukuni. Që ti, leshkuqe, e qa për ta mirë. Bone, i hype edhe një herë që ati telefonit. Për ta shti gishte, lëk, më ta tiklue, më të përthuj lemza, te në Shën nuk e lo. Zhdukuni! Ho! Çka u bo tash? U dhiva. A e ki pa që është ora 3, edhe herët edhe vonë. Është si thik me dy tela. S'kesh ma gazep se me pa ondër lulen tu u la ma dil qenin në bazen të gumës. Po stërpekshin me asi pushkat plastikës. Ma zi lule si pëlqejke. Katër sene në jetë janë me rëndësi. Kish mund që kjo ambasadë sa ma shpejt. Zoti thima ka bo, hic po m'vijet. Inshallah kurrë s'mçelet. Edhe nëse kjo do me thonë mos më liberalizu kurrë vizat. Po ma nin mu fort, gjithsecili bëthën e vet. Sa të ka nëna jeme ma mile të ka në këtë Kosovës. Ani i kishin kombinu gaqet. Ku është dallimi mes shotës? Krahët i ka të njëjta. Sidomos djathtin. Për Xhemajlin a, unë e gjeva pas fjalë miradi e kim. Nuk po moj. Xhemajli, dorën n'zemër shumë njeri i mirë është. Po valla? Principiel. Shumë thi punëtor është. Mm. Gopci e kisha qi. Veç ka njerë se ka njerë e du si babën tem. Qyta, qy babë. Ma shumë se babë. Ai baba jem s'më bje Prishtinë, ky m'bje Prishtinë për ditë mu. Stopi flips! Stopi flips! Ai po, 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 ku kom ni qëto, s'pe di e kom ni dikun. Ja, unë, unë s'jam asi njeri që foli me të nime, po jo, e kom ni, e kom ni dikun, e kom ni. Oh. Lili, ç'keni gjejmë? Ej. Lili, a më kallzon çka je tu bo këtu ti në ambasadë për çdo ditë? Je, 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 je. Mos më rrej, kallzom drejt. Mirë, jam duke i bërë disa seanca konsultimi me ata kolegët e asaj zyre. Po dhe po, qështu kur i len gat, ja nisin ata më gagjumit. Jo, të them të drejtën ishte insistimi i Ibrës, se sa i përket asaj lulës, ajo, ajo ishte më rigoroze sa i përket asaj pune dhe citoj, që thoshte, kështu. Mos një bre se është ambasadë, kjo nuk bën ashtu, kemi punë me palë. Krye citati, pa i kokë mushka nuk merrte vesh. Naj finxhan naj sen këtu s'kom, a? Nuk e rabisht. Që të më këtu këtu? Finxhan a kom, a s'kom, a? Hajde se s'kom kohë. Nuk kena, jo. A mund është ti kështu? Me mi bo nja 3-4 seanca për mue. Ha? Si me ndua ke? Po me ndua kam diqysh be doktor, s'jam mirë. Më ka bo na fort agresiv kohën e fundit, diçka e kam marrë një farë hezi, edhe o kam lënë kapaki. Lukthi mu ka prish krejt. Je, je, po, diçka s'është mirë. Edhe e di që thojnë, kur të rregullohet guri te poshtë, ai rregullohet te poshtë. Abdel, s'po pije, kështu që me mujtë më pas një mua, diqysh, një, një 7-8 seanca me bo, une, shkon mirë, ha? Mm. Nuk e di të shohim, mirë. A, a, po pranon? Po, shiko, kjo është anger management. Po, që si, po, që si ti, që si që i bën ti ashtu, që bën me këta, veç me mu tash, a vjen mu morë me si sene. No, do me thonë, kjo nuk është enë sociale, a? E, e, po, ti, doktor, mos më kap për fjale tash, po, hajt, s'o problem, paguj sa dush, qysh ti nevojë. Për besë të them të drejtën e kam knap kështu me termine, por japin qesh njerëzia dhe unë jam shumë i shtrenjtë. Doktor, a po a? Çka thu ti me hi me kompenzim me laminat? A jo, mara, unë e kam kry meremeti. Me grindira? Jo. Me apo qita? Jo. A ti qysh? E kam një shok e farë muji, mm. Mm, e ka një autosalon Zvicër. Ta gjojmë ty një kerr të mirë që onër s'e ke pa. Aha, veturë. Po mirë. Vetura nuk është laminat mbi gjitha, mirë, pse jo? Po shumë mirë doktor, ja ke qëllua, vetura po. nuk është laminat, jo tipe. Jo, jo, as laminati s'ka të bëjë me veturën. Hiç, jo, jo, fort i meçëm. Do më hona po pranon. Po, po, po. Okej, hajde, a mund jam janis? Prit, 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 prit. Vetëm pak se nuk jam i përgatitur për seancën. Po, të doktor, se nuk je tu maru çez? Hajde, se më prishë edhe shpina shtë pak. Tregoni çfarë problemi keni? O, doktor, une... Një, që të po më dhamë edhe lukthi, edhe më kanë hongër shpinën. O, doktor, hajde dhe, hajde, hop. Qa ke që ajo? O, mos e ngom këto, fol pa lidhje kjo. Ngom, ma me rëndësi o që tash Nora dhe unë kena me shku, se kena do punë tona private. Uh, Nora, më fal se, në po bona dhe horë, si kom njoftu me princeshën teme Nora! A ju pas ta njoftu, më, Xhemalin se kom njoftu. Nejse se më, Nora, a shkum? Po, jo, s'pa shkon një rrimër e këtu o mot një mona. Ej, kujdes moj fjalorthin se të këpus. Tash e tutje, kush ka punë me basin, ka punë me mu. A u kuptu? Shka më të nimu, hajtë kallzom, shka më të nimu? Po me bo një plan qysh me nxjerr pe kriza ambasadën, kur të mshilet më së më tani. A, s'kemi intereson, neve sa intereson se na me Norën kena punë private. Ka ambasada klienta, s'ka na punë e madhe. A, Nora? Edhe përveç kësaj, përveç kësaj, Nora dhe unë kemi na fillu një shfaqje në mënyrë vullnetare me punu në Suharekë në shkollën 7 Korriku. 7 Marsi. 7 Marsi. Edhe nuk kom kohë me hup me ju më ma shumë. Edhe veç pak, çfarë shfaqje? E bërbardha me 7 këselkuqet. E këselkuqja me 3 bërbardha. Njoni për këtyne de ala s'kena ardhë në përfundim, ala që kena me bërë. Qështu. A shkum Nora? Shkum. Po pa kat me veti? Po. Letkunin? Po. Libellën? Po. Hiltin? Po. Tiplat? Po. Gipsin? Po. Skelet? Po. Motorcangllat? Po. Silikonin? Po. Kallajin? Po. Skelet? Po. Pudingat? I kom lon në shole më ftof. A shkum? Hajde. Hajde. Ma je men që pa të thëmë që kjo meqka ka me ta hungër bastrin se roshtin e rabotit e kesh. Eja, uluni këtu. Ashtu me ngadal dhe shiko James, jemi vetëm unë dhe ti, nuk ka nevojë për panik, ekzistojmë vetëm unë dhe ti. Tani dua t'i bindesh urdhrave të mia dhe pyetjeve të mia. Jeni gatshëm? Po, po. Mirë, atëherë vazhdojmë. Apo ndjeheni i inatosur? Fort. I marrosur? Mbi gjitha i xhindosur, trupi shpirti sakatosur. Krejt vëlla i këput. Mm, pavarësisht inatit dhe zemërimit tënd, ky vetëm sa vjen e rritet, apo jo? Po vëlla, po, si fort, fort du me kup. Mhm. Apo vjen të t'i mshosh boks dikujt? Që boks, po boks plom, që plom. Bazu, po s'kem, kem, po s'kem. Mhm. Po mirë, të gjithë e kanë këtë lloj inati. Ja edhe unë për shembull. Ma bjer Ibrahimin këtu, Ibrën, ma lidh mirë, do t'i shqipesh i boks dhe do ta shoh edhe ai. Po, e kemi këtë inati. Tani dua të ngritesh lart. Ngritu, të lutem. Ashtu. Ktheu me shpinë ka unë. Mos ke frikë, lutem. Mbylli sytë tani. Mbylli sytë. Ashtu. Tani vetëm përqendrohu se çfarë do të them unë. Unë mendoj se duhet më shumë se 10 seansa për ty. Doktor, më fol për për. Oh, ku ku. Aja. Ue, më fol doktor se pak se instinkte që të kanë janë vinë te pe ushtrime. Ue, jemi. Unë mund t'i kontrolloj këto ndjenja. Mirë jam. Vazhdojmë tutje. Ju lutem, para meje. Mos më befaso ka dole. Mirë, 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 mos ke frikë. Si më shel? Ja, unë te kalova, po, mbylli sytë. Je gati? He? Up! Ashtu, apo duket se ke peshë të rëndë mbi, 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 mbi supe mbi 10 kile? Po, po valla, unë putë të këtëra, apo në, e lona ki Jo, doktor? jo, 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 tani duhet të përsëritësh pas meje, përsërite unë di, mundem dhe ja dal. O doktor, apo nëse më putesh mi nas po muj? Je, të lutem, jo, po ke kërkuar psikolog dhe unë jam një ndër psikologët më të mirë dhe më të shquar të rajonit. Andaj, ju lutem, për ta për ta mposhtur zemërimin dhe inatin, përsëriteni pas meje këtë që po ua them tani. Unë di, dua dhe ja dal. Unë di, dua dhe ja dal. Ja, ja, edhe një herë, mos u jepni, unë di. Unë di. Dua. Dua dhe ja dal. Ja, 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 edhe një herë. O, doktor, po s'po muj. Mirë. Mirë, uluni aty. O, doktor, me shpina më puti. Mm, e sheh se ka progres? Ue, Më ti ku ke? Më ti ku ke fort e mirë që në mushlirova këtë shka? Uluni tani. Ua, ku ku? Shkojmë në fazën e dytë. Ha. Unë do ta jap një stilolevçe. Çka? Një laps. Ha. Urdhëroni aty. Po. Tani këtu e keni edhe letër. Mm. Këtu. Po. Çka më bu këtu? Këto i kam nga pacientët e kaluar. Shiko tani. Këtu mund ta derdhësh gjithë zemërimin tënd, duke shënuar dhe, dhe vizatuar çfarë të doni ju, çfarë të imagjinoni, çka ju pengon. Veç pak, veç pak. Doktor. Unë me vizatu këtu si fëmija? Jepe më çka kanë, a doktor, le me këtë, le le het çorta. Le le poshtë. Do me thënë nuk po më besoni a mua. O doktor, po, jo, o je kanal. Kanal, mos u kujto, mos u kujto, çfarë po kujtosh? Ja, nuk është. Kanal. Ani çfarë po vizatoj? Apo me vizatu ujëvarën e Goshtit? Ah, po, ju e dini. Për mua vizatoj edhe buklën duke të hukatur. Po, Pi vizatoj edhe një dy Moldovka të të ojvarja. Qysh më heka atë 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 kesh po më hiqet doktor çdo vit, që? E keni edhe gomën këtu për ta shlyer gabimin. E di, e di si funksionon kjo? S'kom vizatu prej klasës të parë. James, nëse fshini në letër, Po? mund ta keni mundësinë edhe çdo fjalë që përdori të keqe, me këtë gomë ta fshini edhe këtu në tru. Kjo është psikologjia. Ku, ku, doktor? Pu, të kupi truri. Ej, a keni pre kështu na ide tjetër, çka mundëm na me bo për ambasadë që mi kthy aplikantat? Unë e kisha thonë me gju bomba në ambasada tjera, që njerëzia mu tut me shku atje. Që gjona, që gjona, që fol, mos fol pa lidhje nëntër. Valla bash mos fol pa lidhje nëntër. Diçka ma pacore na vyn kësi raste. Unë e kisha thonë me gju lule në ambasada tjera, që njerëzia mu tut me shku atje pi Polenit. Mos fol pa lidhje be nëntër, mos fol pa lidhje be Po, nëntër. thonë diçka ma pacore. Po thash dhe ma pacore, po... Hajde, pash zotin e rujmë këtë ide rezervë kështu, po hajde naj sen ma lirë që kushton ma... He, he, ho, ho. Allo? Pa? Çmimi kujna? Kush e në shitje? Ja, pret veç pak se s'po të marr vesh që po thu. Nal! E kom qitë lerin shpallën gjirafë. E kom shti kategori me kerre se s'kish për kafshë t'egra. Lanta djegëse naftë, mashinë manual katër shpejtësi. Veç mos i kallzoni që unë se më kafshon. Ajo si pitbulli, nuk çon pa i bashku nofllat. Tërli, tërli, lepe. Kush ke? Nuk ka me rëndësi kush ke. Vazhdojmë. Eh, une kom një propozim. Çka po thuni ju me dalë nëpër sheher e me shpërnda flyjerat nëpër shpia? A di se këta që po shesin kësi fshisa t'rrymës, me shku me kërsit n'derë, tak, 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 mirdita, mirdita, qështu, qështu, o puna, jau japim vizën për tri vjet bile i sigurojmë. Ha, ha, he, he, ha, ha, dhe mo! Allo! Kush a në shitje? Ori horizontalja, pitit e bojna. Ori horizontalja, qysh tash ma herët, pit pit e bojna. Ah, valla ke thonë, jetë ja ka bu tekstin o bas. Si bre, se qysh koka konga? Pse së konga që shtë s'di që shëpën që shtë nuk ka. Ai, bre, punë e madhe si s'koka që shtu. Po, hajt be se s'futja kepën zarë qaj. Po së futja kepën bas, se kongën ja do të me knu qysh është, ja s'do të me knu heq, se ta tupit veshin kur s'është teksti në rregull. I bre, nore, me që mi nëzonë, është si... Pajtona me ty. Fal, ba, se unë që shtë t'i thëm sanet në sy, se s'du me mu mledh mrena, se ku me dit ku më shpërthejnë ma sanet. Mos se s'ka lidhje, po thëm pajtona me ty. Edhe i shkon mirë me bo na si një lloj liste me gjana që do të bën mi bo dhe s'bën mi bo për neve dëve. Për me na shku ma mirë, një lloj si para kontratë. Po, ma, oni, oni. Ani, bash mirë. Për shembull, për shembull, s'ka me hongër fara vetë. Ja hojnë dytë, ja s'ka, jo Mire ma. ki, se në c- c- të veshin nuk bëni që kërqysh. Për shembull, bas, larkoft, po me bo me në ardhë mu përla, do të me ardhë në shpajz, veç vetë kur jena, mos me na një kërkush se me një thojnë, qe. Qa ashtu thojnë ata, me nëzi presin, me nëzi presin ata me thonë. Edhe me, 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 me fol, me, me, që, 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 si kërcyll aty. Po. Ej, a bën me që një, fundit. Që tash kjo? Shiko për që mi bojnë për shpagetat e shishme, do të mi hongër ora 7. Mi të marrë të e gore tash. A, i çfarë? Mbuza për herë të fundit. Oj. A për she, krejt do të mi shkru. I shkruj. Një ka një, tak, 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 tak. Qashtë. Ej, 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 ej. Qysh më rem që ti mu shpalli aty më mshit? A je lo, a ke rjedh, a je buto. Esko, esko, mene. Qëtu? Be! A një rumi sytë. Po shumë të sytë e rumi, a morë vesh. O, veç, o, veç, Na, edhe na, një. vish pak, vish pak, naloni, nalo, vish pak. Nëse nëntorit ka qitë ty në shpallje, dhe që tash thirrën dy veta, pse mos me bo dhe në atë njëjtën? Pse mos me qitë edhe në shpallje që më na ardhë aplikanta? Hajde nëntor, hajde kallzona qysh e ke qitë? I kush ja unë s'di. Den, den, hajde! Qysh më s'din, hajde, hajde se ketë pedina tash nëntër, hajde fol. Liria se din. Me bo me ditë kem tredh. S'ma veç menja ja merr. Po ti vetë në kallzohet i djallë. Jo, më çfarë po dokët? O, kallzo, qysh më ke qitë shpallje apo të redhi për një me? Qysh? Pedika. Fol! Hi n'gjirafë, te kategoritë, që aty pak më poshtë i ki ngjyrat? Që, një, një, një. Një të mbo telefoni. Ka pjekja ato thëtët mija se po të mës. Kuj? Alo. 50.000 frank. O të zok, mos e merr se ka të kalu me kjo, ej! Një me, sa kushtojsh ti? Po s'kushtojsh me ti, fa viti këti një me? Oh, mama se pe mës, lule, mama! Kada, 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 kada! James, ju lutem uluni siç duhet. Siç duhet? Mm -hmm. Kofshët lëshoni. Në ulëse aty. Ashtu këmbën në tokë. A, po. Uluni. Ndjehuni rehat. Hmm? Si ndjeheni? Shumë mirë. Okej, atëherë vazhdojmë kështu. Me vizatimet tua, se çfarë ke bërë. Ç'është kjo? E, kjo akullore e kaltë. Interesant. Kjo? Kjo? Ha, po, kjo është ai Zogi qorr, që veç kep koronën. E, kjo është asi që do të minimu, që jecë me shtake, që e ka qenin. Po mendoni për lakuriqin? Po dhe Zogi qorr. Hmm. Mirë, James. Mirë. Tani dua të më dëgjoni mirë. Po. Çfarë të them unë do të bëni? Ju lutem mbylluni sytë. Dëgjojeni vetëm zërin tim. Ku jeni? Zyre. Mirë, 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 mirë. Vazhdojmë tutje. Tani, me kujdes ama. Mbylluni sytë. Mendojeni një fushë të gjerë. Fryni erë pak. Vëlviten ato. Tani po e dëgjoni vetëm zërin tim. Tregoni ku jeni. Zyre. Mirë, mirë, do të provojmë diçka tjetër. A s'e bona mirë? Jo, jo, mirë ishte, mirë ishte vetëm duhet diçka tjetër, një metodë të vjetër. Ah, okej. Tani kjo është një orë. Mm Ju duhet ta shikoni dhe të koncentroheni mirë. Rregull? Shkojmë. Po, mos ma lëre veç ashtu se s'pe shoh. Vetëm koncentrohuni. Tani, dëgjo mirë. Je një fëmijë këmbëzbathur, cili shetit nëpër fusha dhe papritmas e sheh një lumë dhe futet aty. Ku je? Zyre dhe? Se bona mirë? Po mirë e bëne, po fle, flej gjumë o burrë, mbylli sytë. Që kështu kallzon, doktor, ti, që s'po kallzon? Që? Je një fëmijë 5 vjeçar këmbëzbathur në fshatin Nga cili fshat je? Nga Koretin. Në fshatin Koretin. No. Po ecni rrugës. Çfarë po shihni? Ja, shpinë. Mm, vazhdoni të ecni. Mm. Si është koha? Vran, është me diell. Mm -hmm. Vazhdoni, vazhdoni ecni, vazhdoni. A po shihni dikon? Sabedinin. Mm, kush është Sabedini? Unë i rjepë mahallës. Mm -hmm. Çfarë po bën Sabedini? Po ma bën pa e qko. Mm, ti po ke frikë? Po, po shumë. Sabedini çfarë tha? Sabedini ma mur lemenkën. Mm, ta mur lemenkën. Po ti? Unë ma çeli. Ah, ta çeli. Pastaj çfarë po bën ai? Ma piv. Pastaj? Ma ka shkel këmbën. Mm. Ah, këta ka shkel këmbën. Po ti si reagove? Po më dhem shumë. Mm -hmm. Sabedini çfarë po bën tani? Po më xiklan. Ah, ti si po ndjehesh? Po më xiklan. Mm, po xiklan. Po. Ta çfarë bëri, çfarë bëri Sabedini? Mu ka të ngoj. A po? Çfarë e mban? Po rre. Mm, po rre. E, po mirë, tani e, dua t'ia zgjatësh dorën atij Sabedinit dhe t'i thuash ta bëj hallall, fal të koftë. Jo, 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 kur? Jo, më çfarë? Jo, po, jo, ndryshe nuk mundemi. Jo, doktor, s'po du, çfarë po du me? Jo, qetësohu dhe do t'i kërkosh falje Sabedinit se ndryshe nuk bën. Doktor, që me sy, po tam? Ti më se s'po du me kërku falje, çfarë më? Shiko, nuk bën, nuk ka efekt nëse ti ti reziston kështu. Kërkoj falje, zgjatja dorën edhe thuaj qoftë hallall. Doktor, pse që është më pse që se zare? Të lutem bëje. Qoftë hallall. Bravo. Çfarë tha Sabedini? O doktor. Urdhëro. Po konë. Ti? A ti qina unë shumë plakë? Hajde, hajde, hajde. Jo, asesi nuk bën. Po, po, t'ja futë shumë plakë sa mirë. Jo, nuk bën asesi, sepse prishet kjo. Duhet, duhet... Veç pak. Doktor, a shpërthej pak. Jo, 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 nuk bën, nuk bën kursesi. Të të vesh tru, vesh vesh tru. Nuk bën kursesi, ti ja marrë hallallin. Po ne bre vesh tru. Po ti ja fale, ja fale James. Nuk bën. Tani dëgjoje zërin tim dhe dhe, dhe bëj çfarë të them unë. Futa atë thikë brenda, ashtu, qetësohu, dëgjoje zërin tim. 3, 2, 1. Ue. Si ndjeni? Oh, sa mirë. Hu të s'ku ke doktor, po ti ku ke carbe? Psikolog. Psikolog. Oha. Lule lëshëm po të tham. Lirina, ke vetën mos u bë me mend. Shumë më njerë, shumë më njerë po thom. Shumë më njerë po thom ai edhe. Shumë më njerë po thom ai normal. Ka ko. Që ku e ki, hajde vazhdo. Ai normal ti që qoti në kësi raste. Po mos bëj gore, po një më kom. Shumë. Po tha shumë po ti do të më mpaqes po më mësu mu. Le pa zotin e. La la ec mos bën ai gore. Nuk qohet një kësi situate. Ti për shoh çfarë derexhe kom ra. Nuk bon. Haxhi Ibrahim thu vetit. Dhe më guhet dhe rreth. Oh, montagët dhe kapuletët. A po bëni sqenë këtu? Oh, Adin, hajde, urno. E jo, me kënaqësi më të madhe nuk mundem, por më ka dërguar Jamesi të thërras ty Liri edhe nëntorin në zyrë atje. Ku, ku ana kania? Hajt shko thuj Xhemalit hala se kanë gjithë zgjidhjen. Cilën zgjidhje? Mi kthy aplikantat, hala nuk kena plan sakt. Po de, po na vynë edhe një një sahat qashtu. Jo, ajo po ju thërret për diçka tjetër. Ani që po vive që në kom, a mi apish besën për cjallë deri në agentur, se mu ma za pritën zefi. Shkoni ju, pastaj do të vim unë me nëntor one. Në me, ane, nga ti Lule, hajt shko ndreqi që ato shpallje për viza, se masi e gjetëm zgjedhje, shkojt ja të të gëzoj Xhemalin. Kallzoj që kom gjetë une. E të, qefti? Me keqardhje më të madhe mund t'ju them se unë ju le shëndet dhe nuk e di a do të shihemi së shpejti. Jam kënaqur me juve, kur po them me juve, po ju flas në njëjës me ju, sikur ju. Nuk, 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 nuk. Ja, hiç s'po mundesh me bëhet naj qysh edhe do seanca? A, jo, e kam full me termine, kam paguar qesh njerëzia prej përpara. E, juve si po e hec lidhja? Mirë, fort po na hec lidhja, fort mirë po na hec, a po të vjen në natë ty pak, a? E, Lule, e, unë të lë shëndet, të faleminderit shumë dhe të fala Lucky Luz. Nëntor ecëm. E, po, ngom, a e kallish një shtak rrugës, bone pak tim se po më harë gjapnit. E, e, e. A ki bile serum? Të të mirë. Qofshi mirë. S'ka me gitë thuj mu. S'ka me pre thojt e durve dhe të kamve në të njëjtën ditë. Mirë. S'ka me përdor plin. S'ka me pordhë në sofër. Kush? Tytë. Ha. S'ka pës pës. S'ka gërgër. Mirë. S'ka me hongër me gojë. Qelë. As me gishta Leonën bas. Veç me lugë. Më fal. Që për herë të fundit, më nëshë. Edhe s'ka me harxhu këtë bolerin mu. Mirë, edhe s'ka me blloku banjën 3 orë. Mirë. S'ka me marrë borxh. S'ka me ble sene me shumicë. S'ka me shku në Minimax vetë. Po, a det kom thirë se ke qelë telefon? S'ka me thirë shokë pa m'pytë. Mirë, edhe s'ka me hi madh. S'ka me hi n'kredi. S'ka me shipën tonë. Shku, shku. Doktor, mo bre, nuk kisha propozu me bo kësi farë eksperimentesh se tamon mirë kesh të qysh u qetësova, ha? Ha, që mirë jam, që mirë jam, edhe po tham, nëse më shtin me bo kësi farë gjeste, po tutna mos e din ajo pika e fundit që e derdh kazonin botë krejt. A, jo, asesi, asesi. Vetëm përballja me problemin është zgjidhja e tij. Shiko, tani do të shpjegoj diçka. Duke i thirrur njerëz në emër, me të keqe, e akumulon të keqen dhe zemrimin tënd. Por duhet të jetë e kundërta. Ti duhet të jesh i butë. Duhet të flasësh fjalë të mira, të ëmbla, që ta largosh atë. Me gjakftohtësi. Edhe një gjë mos e harro. Frymëmarrja është shumë e rëndësi. Bile nuk e di a e dini se shkencëtarët kanë vërtetuar se pa pa frymëmarrje nuk ka jetë. Çfarë po thua? Po, po, është shumë e vërtetë. Kështu që duhet përmes hundëve tuaja duhet të shfrytëzoni frymëmarrja të akumulohet ajo e keqe zemrimi, pastaj ta hapësh gojën dhe nga goja ta nxjerrësh gjithë atë zemrim që e ke. U, doktor, me që tho. Ha? E shikon? Që ma lopën? Doktor, ku me të që të brujna, doktor, ku me të që të brujna? Oh, ah. Eh, uh. Uh, doktor, se që sa më. Ej, bro, qa ki qa je shukat sot? Kurgjo, kurgjo, veç s'kom flajt mirë diçka. Ej, a munesh be me ardhë me m'nimu me qëto shpalle, se s'jom ka di qysh m'ja bo. Po, po, qe që tash. Qa ki, ej, bro, je tu kajt, a? Jo, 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 be veç një, një shibel diçka më hini në sy. Ta fry, hajde këtu. Jo, s'ka nevojë, se qe, qe, u hek, u hek. Oj, për... Kallzom de pse je tu kajt, kallzom çka ki? Ki more? Ti që mas që ta aeroplan për që duhet. Dhe ta iku i bro, për qa po të bën aeroplani se? Andërr e kom pa. Dhe? Kishe kishe shku ti me Adilin në mujtë mjalti. O, loçka jeme, o... O, i bro, mo, bre, mo, bre, shpirt mos u bo qështu si fëmija, shku qyqja one, shuj, a se bashkë kena me shku na qatje ku m'ke pa andër, bashkë kena mu knaq. Me Vi Travel a? Po, me Vi Travel kena me shku mo, bre, i bro, mo, se andër është mos u bo si fëmija. Mo, shuj. Mos u bo xheloz, ka dal, andër kalon. Le, Lule, mos u bo xheloz, se edhe ti boll xheloze. Ja, ja, se s'jam, i bro, mo. Ja, se veç po ka aplikanta se mu pa shtremu qafa të majtë kryt karaftat. Qysh jam, mo, bre, i bro, mo. Tani gjejmë të shohim a i ke mbajtur mend këshillat e mia. Shaje. Jo se ky ma lshon Chopenin, edhe më qesin veç gjak. A je. Ama dullën. Që është dulla tash? Qatë dhomë që atje, edhe kom me qu, mas këtu mi bo implantat. Çka po duhet? Me shaj se pa to s'muj. Thanks. Shaje tash. Xhemalin është në përgjithësi. Xhemalin, Xhemalin. Doktor, nuk jam gati. Diçka nuk jam, nuk jam, nuk jam, s'po guxoj, veç pak. Mos u gati. Mbaj këtu. Ashtu. Shaje. Ore, ore, akullore, nona Xhemalit. Më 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 non, më non, më non, s'ka më non, s'ka më non, s'ka më non. James, mbaje qetësinë siç kemi biseduar. Frymëmarrjen, thellë, ashtu. Bravo. A ma është mutën? Bravo, Xhemajl. Ky është suksesi, bravo. Ky e tregon vetëm kulturën e vet familjare nëse shan. Gjyshi im thoshte, kush shan e flliq gojën e vet. Bravo, Xhemajl. Kjo më pëlqen. Po pak ata fliqin gojën, gom. Krejt suare ka të bindur familjen ty atje ku ku e ki krejt gopt. Ej, po more mo, po, se po më hidhet me qinë nën unë ty. Lirie. Po. Bëhu gati të shkojmë në recepcion. Dalja bre, ku ke dalja se... O Gjev! Gjeva. Që që të më punë me shefin. Ha? Jo, më i mos ta Paula se me i zëntina i pa thirri. Pse mot? Jo, ty be me mu bëlli mirë u kallzue. Po, de sot, sot, po thom. Po, po, po. Ej, ej, a njeve më që boshnjakicës e kish shpërthy e thotin lëtë. Ta që boshnjakica në James, Leri. Ashtu. Ikse tu qinona.